Zhdukanimi i mallrave të akcizës ka regjistruar rekorde në periudhën janar-qershor për të paktën 3 vite të fundit. Të dhënat zyrtare nga Ministria e Financave tregojnë se në tregun shqiptar kanë hyrë më shumë karburante, cigare, kafe dhe birr. Zëri që mban peshën më të madhe ndër mallrat e akcizës është ai i karburanteve, që gjatë gjysmës së parë të këtij viti ka arritur nivelin maksimal, pavarësisht çmimeve të larta. Niveli më i lartë i zhdukanimit ka qenë në muajin maj me 56.601 tonë. Cigaret kanë shënuar një rritje të lartë e importeve, duke arritur në 1.451 tonë në fund të këtij gjashtëmujori. Ndonëse për këtë produkt, çmimet njohin rritje pothuajse nga viti në vit, kërkesa në treg mbetet e lartë. Por duanin aplikohet një kalendar i caktuar për rritjen progresive të akcizës deri në vitin 2026, që parashikon rritje mesatarisht 250 lekë për kilogram çdo vit. Ndërkohë nga 1 janari 2024, kjo rritje u reflektua dhe në çmimin final të shitjes me rreth 20 deri në 30 lekë. Muaj qershor ka shënuar rekordin e zhdukanimeve për cigaret me 303 tonë. Pothuajse të njëjtën e curisë si dy produktet e mësipërme ka regjistruar edhe importi kafes. Për këtë produkt, muaj maj ka shënuar rekordin e zhdukanimeve me 1.177 tonë. Përsa i përket birrës, zhdukanimet për këtë produkt janë në nivelet më të larta të viteve të fundit dhe qershori ka shënuar vlerën më të madhe të importit. Dy fishimi akcizës së birrës në 710 lekë për hektolitër nga 1 janari 2023 duket se ka favorizuar më shumë importin dhe ka filluar të jap efekte negative për fabrikat e birrës në vend, të cilat u detyruan të rrisnin çmimin e produktit final. Për shkak të çmimit të lartë nga kostot e shtrenjtuara, bira shqiptare po humbet konkurrueshmërinë, ndërsa sasia e blerë nga jashtë po rritet me ritme të larta.